Do të lidhemi tani me aktivistën Mirela Ruko për të mësuar më shumë lidhur me organizimin e kësaj proteste. Zonja Ruko, përshëndetje. Përshëndetje. Si do të zhvillohet protesta, si është parashikuar ajo, do të ketë vetëm manifestim protesta, apo do të ketë edhe folës, gjyra të tjera të planifikuara? Në fakt, forca më e madhe e një proteste dhe këtë kemi parë gjatë kohës, kemi qenë në protestat e kaluara, është masiviteti i saj, edhe kjo e bura të protest fort edhe bën që qeverinë të reagojë. Ne do të grumbullohemi fillimisht tek qeveria e Skënderbej për të vartuar aty një marshi drejt kryeministrisë, duke menduar se kjo formë është nga më të mirat dhe bën të mundur që qytetarët e tjerë të informohen, qytetarët bashkohen në rrugës dhe më pas të artikulohemi përballë kryeministrisë. Ky do të jetë lloji i marshimit ose i organizimit protestës. Kemi menduar që simbolikisht të me vete të mbajmë të nxjere të cilat janë bosh, për të reguar që ne i duam ato plot dhe është në drejtën tonë të kërkojmë. Cilat janë kërkesa drejtuar qeverisë? Qeveria Rama në fakt ka është nga qeverit në rajone e cila ka pasur ose ka dhënë nga bugjeti i shtetit paketën më të ulët. Që vetëm qeveria Rama ka harxuar 0.6% të prodhimit të brendshëm brute por t'i ofruar qytetarëve si ndihmë për të kaluar krizën, kurse Kosova që është një shtet i ri dhe shumë afër nesh dhe i vogël ka harxuar 0.7%, ndërkohë që Maqedonia e Veriut qytetarët shpesh i referohen duke thënë që çmimet atje janë më të ulta, çmimi i naftës është më i ulët, ka harxuar 3.6% GDP-së vet dhe vazhdohet të ndiqet nga Serbia me 2%. Kështu që mendojmë se qeveria Rama duhet të harxojë më shumë para për të përballuar krizën dhe këto para sigurisht duhet i marrin nga ata që kanë më shumë për të kaluar dhe për të ardhur në ndihmë shtresave më në nevojë. Ajo që ne mendojmë tjetër është se paga minimale në Shqipëri është e ulët, ajo që rritje që bëri kryeministri Rama, e cila ishte edhe procesuar një premtim për të miratuar në fillim të këtij viti. Nuk mendojmë se është e mjaftueshme dhe kërkojmë pagë minimale për 430.000 lekë të vjetra në muaj. Një kërkesë tjetër që është tepërisht më është njohja nga ana e shtetit e minimumit jetik, garantimi i tij të qytetarëve. Po ashtu do donin që të kishte edhe një hetim për sa i përket sektorit hidrokarbureve, çfarë po ndodh aty, çfarë ndodhi me uzinën e naftës në Ballsh. Këto paga shumë janë kërkesa. Paga shumë afat të gjatë dhe nuk me përjashtim të pak ose ndihmës ekonomike e cila deri tani i ka shërbyer vetëm një grupi të caktuar njerëzish, nuk ndikon në masë tek ai që është problemi kryesor sot, që janë çmimet. Po, pra, dhe ne mendojmë se duke rritur të ardhurat e qytetarëve dhe parave që qytetarët kanë në dorë, do të bëjmë të mundur që të jemi si tuaj mund ta përballojmë këtë lloj rritje. Sigurisht që nga ana tjetër, për shkak të bordit të transparencës, është bërë thjesht një bord i cili komunikon çmime, por nuk mban anën e qytetarëve duke parë mundësitë e tyre ekonomike. Që ne kërkojmë që të ketë një farë, si tuash, një farë strategjie nga ana e qeverisë se si do të siguroj, do ketë siguri ushqimore vendi jonë për muajt në vazhdim, sepse qeveria nuk e ka një plan për këtë lloj situate, përveç faktit që sot çmimet do vazhdojnë të rriten deri nga mezi ose fundi 2023-shit. Po ashtu edhe për energjinë elektrike, qeveria duhet të ndërtojë një plan se si neve nuk do të jemi pre edhe do të situar të kemi mëshirën e tregut ndërkombëtar për sa i përket çmimit të energjisë elektrike. Që ne kërkojmë që edhe këto qeveria ta marrë parasysh dhe ndërtojë një strategji për të dyja, sigurinë ushqimore edhe sigurinë për energjinë elektrike. Çfarë afati ka qeveria për plotësimin e këtyre kushteve që në fakt në pamje të parë duan një kohë të caktuar, ndoshta edhe një vit të tërë? Në fakt duan të kemë një qeveri e cila ka vullnetin e mirë për të zgjidhur gjërat, edhe sigurisht do të doj kohë, por mund të të kemi një qeveri e cila i përgjigjet fillimisht situatës, i vjen në ndihmë duke ofruar paketë ndihme ekonomike për gjithë shtresat nevojë, duke përfshirë këtu studentët, të cilët kanë çuar edhe një peticion qeverisë, dhe më pas ato që duan strategji, dhe të jenë qytetarët po ashtu të marrin pjesë në vendimarrje për të dhënë mendime se si mund të shkojmë drejt sigurisë ushqimore apo sigurisë për energjinë elektrike. Kështu që koha është vullneti i qeverisë. Nëse qeveria del sot dhe thotë që jam gati që të bisedoj me qytetarët, jam gati që ndërtoj një paketë të re, jam gati të jap më shumë për shtresat nevojë, qeveria e merr kohën e vet, gjithë kohën e nevojshme për të ndërtuar
dhe për të marrë masë. Qeveria e ka përgjigjen se i ka pyetur qytetarët në këshillimin kombëtar në atë që bëri para pak kohësh. Kam një pyetje të fundit, do të jetë vetëm me këtë protestë e sotme apo do të vazhdojnë edhe me protesta të tjera? Si e keni menduar? Në fakt kjo do të parë në qytetarët që do të jenë në protestë, edhe vendimarrja nuk i takon atyre që e thrasin protestën, por i takon qytetarëve që marrin pjesë sepse ata e ndërtojnë protestën, kështu që besoj se do të ketë një farë diskutimi ose do të ketë një farë mendimi kolektiv që mund të merret aty dhe do shifet edhe nga masiviteti i protestës.